dialogul Kosovë-Serbia si një mundësi që nëse Kosova merr obligime të ardhmen për avancimin apo për respektimin e këtyre drejtave të komunitetit serb, të kërkojë ngjajshëm të ndërtohen mekanizma që ato të drejta të respektohen për shqiptarët Luginë Preshevës. Gjatë biseda kështu në përhullë të kuvendit apo me biseda me deputet të Serbisë, ke pas në rast me ndëgju bisedë për Mitrovicën Veriore, a e din ata që Mitrovica është e juna? Kur i bisedon me ta në aspekt zyrtar, ata thonë Kosova është e juna. Nuk flasim për Mitrovicën, sepse po të orientohen Mitrovicën, do të nuk kuptojnë që pjesët tjetër të Kosovës e njohin si të povarë. Që ata mbajnë atë qëndrimin se Kosova është e jona, por e kanë qartë shumë se gjendja faktike është diçka tjetër, se unë mund të hinë Kosovë 2-3 herë, 5 herë në ditë, pa problem. Bile ka raste kur kom edhe ndimën e policisë me më letësu qërkullimin. Kjo nuk mund të ndodhë për një minister, kryeministrin serbë. Apo cilin do zyrtar qeveri serbe. Dhe vetëm kjo është një element i cili dëshmon qartë se Kosova nuk është Serbi, se nuk është pjesë të tyre. Me gjithë thatë, pavarësisht se ata kanë qartë këtë punë, në aspektin politik dhe diplomatik, akoma si janë gjendje të pranojnë, derisa nuk përfundon gjithë kjo me një marveshje që duhet jetë me Kosovën, do tjetë ajo e mirëkuptimit, do tjetë marveshje e normalizimit, apo do tjetë marveshje për njohjen e ndërsjellë, tash nuk dimë si do të përdojnë. Pse gjithë kjo rritje?